Gjuha është institucion mbi të gjitha institucionet, thot filozofi gjerman Heidegger. Antropolog, kulturolog e gjuhtar e ndërlidhin atë me identitetin e një kumbi. Përdorimi i saj, sekondemi, merr një vlerë të paqëmushme. Por shoqëria jonë, a është e vetëdijshme për peshën e këtij mjeti? Sa i kushtojmë rëndësinë e gjuhës në jetën private e publike gjatë përdorimit? A është bastarduar ajo sikur ndër pretendojnë disa puritan? A është pasuruar apo varfruar? A është rikthyer në skenë gegnishtja? A është koha të hapim një debat serioz mbi këtë çështje? Pikrisht për të shtruar për diskutim të gjitha këto, sot në kuadër e kam të ftuar një gjuhtar, Qëndrim Morinën. Qëndrim, mirë se erdhe. Mirë se vjen, faleminderit për ftesën. Është krijuar një perceptim se në vitet e pasluftës media online ka ndikuar në ka luajtur një rol negativ në kultivimin e standardit gjuhësor. Disa prej miqve të përbashkët që i kemi do të quajmë në standardit toskënishtes, do t'i kthejmë edhe kësaj, mirë po, si me ndonë, cila është pikpamja juaj mbi përdorimin e gjuhës në mediat online? Mirë, atëherë duhet të sqarojmë së pari se çka është gjuha dhe nga vjen gjuha dhe si ndohet gjuha. Gjuha standarde janë një fryt i ndërhyrjes së drejtë për drejtë për arsyet e caktuara në kohët e caktuara, dhe është një variant, një varietet apo një formë shprehjes së gjuhës. Pra, gjuha standarde nuk është tërësisht gjuha, është vetëm një formë shprehjes së gjuhës, dhe ajo siç e dim shprehet apo përdoret në disa domene publike, këtë rast në medie, në administratë, në institucione publike, kështu me radhë, ndërsa në fushat e tjera i është lënë që të flitet dhe të shkruhet lirë shumë në dialektin e të cilin nga vi. Se përket pyetjes suaj, a dëmton mediat gjuhën standarde apo gjuhën standarde mediat, në fakt një studim të bërë kohë më parë të titulluar se a e prish internetit gjuhën standarde, pa të ardhur në përfundim që interneti nuk është mjet prishës i gjuhës standarde dhe i varietetit standarde, sepse në fakt gjuha nuk prishet, mund të degradohet, mund të mos përdoren format të caktuara drejt, por gjuhë që prishet nuk ka. Pra, gjuha standarde ka një ndikim shumë të madh në zhvillimin e internetit, dhe zhvillimi i internetit ka një ndikim shumë të madh në zhvillimin e gjuhës, veçanarisht. Për shkak se, por, sa i përket asaj se nuk e prish internetin gjuhën shqipe, gjuhën standarde në këtë rast, por vetëm është një pasqyrë mirë për të parë, për të reflektuar se në çfarë shkallë, në çfarë niveli është gjuha shqipe, në këtë rast gjuha standarde si variant i përpunuar dhe i kodifikuar në vitet e 1972 në Tiranë në Kongresin e Drejtshkrimit. Kjo pasqyrë, çka tregon? Sa kultivojmë, sa drejt e kultivojmë në gjuhën? Në fakt, kjo pasqyrë thot shumë, thot për një degradim goxha të madh të shqipes standarde dhe të shqip, kur themi të shqipes standarde, e kemi fjalën për kodifikimin dhe për përdorimin e formave të sakta gramatikore, sepse edhe dikush që nuk përdor format të sakta gramatikore, nuk është që nuk flet shqip ose nuk shkruan shqip, por sepse gjuha është konvencionale, është marrëveshje, dhe nëse jemi marrëveshje të përdorim një formë të caktuar gramatikore dhe pastaj çdo devijim jashtë kësaj forme gramatikore konsiderohet si shkelje gjuhësore, ndërsa sa i përket anës pragmatike, gjuha standarde në medje, në këtë rast kur themi medje është pak më gjerë, në portale kështu me radhë, nuk qëndron mirë për shkak të zotrimit të ulët të fushës gjuhësore, dhe kjo në fakt gjuha standarde në këtë rast vjen prej disa faktorëve. E para është përndarja dialektore, ku ne jemi gjekfalës dhe ballafaqohemi me atë që në shtëpi flasim në dialekt, ndërsa në domene të tjera publike na duhet të flasim në gjuhën standarde. Si pjesë e dytë e ndryshimeve është leximi pamjaftueshëm, kur brezat tanë të rinj dhe të jo të rinj, fakt ka një mungesë të leximit, dhe kjo domosdoshmërisht që edhe në shkrimin e saktë të formave gramatikore. Dhe një ndikim shumë të madh është edhe domenin cilin falem edhe më herët, mediat apo rrjetet sociale, të cilat në një farë forme po e degradojnë ose po krijojnë një farë
standardi paralel të kombinimit të formave gramatikore dhe jo gramatikore, dhe një farë kombinimi mes asaj që quhet standard dhe mes asaj që quhet dialektore. Sigurisht, kjo është një formë jo formale të komunikuarit, nuk është që ne duhet të gjykojmë se si shkruajmë në rrjetet tona sociale, por në fakt po jep një farë pasqyre se si e kemi shqipen standarde dhe sa e dim dhe si e dim të përdorim. Kam përshtypjen edhe ju vetë keni reaguar. Para pak kohësh organizata Orka nxori një, sipas gjetorave të saj, nxori një konstatim që 76% e nxënësve të Kosovarë, do të thonë nuk dinë të lexojnë. Ky konstatim, do të thonë, siç thash, e nxiti edhe një reagim publik nga ana juaj. A do të thotë kjo që sistemi ynë arsimor ka dështuar në këtë farë lloj plani? Në fakt sistemi ynë arsimor mund të themi edhe që ka dështuar, por dështimi i madh është keq interpretimi që ja bëjmë rezultateve të PISA-s. Rezultatet e PISA-s kanë thënë që Kosova radhitet në vendet e fundit për nga cilësia dhe në fakt ky konstatim i organizatës ORKA nuk qëndron sepse 76% nuk është se nuk dinë të lexojnë, nxënësa ato dinë të lexojnë. Por ajo që është të lashe dhe është problematike e madhe të nxënësit tanë është të kuptuarit e gjërave. Do të thonë nxënësit tanë në PISA kanë dështuar për shkak jo që nuk kanë ditur të lexojnë, por që nuk kanë ditur të interpretojnë atë që po lexojnë. Nuk kanë ditur të mendojnë në formë kritike, në mënyrë kritike dhe kjo ka disa pasoja, disa rrjedha se si ka ardhur këtu. E para është profesionalizmi i mësuesve, ku mësuesit ende në përshkolla fillore i shtrin nxënësit që të mësojnë vjesha përmendshme dhe jo të ndërtojnë një mendim kritik për gjërat e lexuara dhe të kenë një mendim kritik për atë që po lexojnë dhe t'ua kumtojnë tjetrin se çfarë po lexojnë. Dhe në këtë formë kemi një rrymë zinxhirore deri në këtë fazë ku edhe ka deklaruar kjo organizatë, por në fakt nuk qëndron që nxënësit tanë nuk dinë të lexojnë, sepse kur themi lexim e kemi fjalën për kumtimin e shkronjave shkojnë për shkronjës, do të thonë se ta ndinë të lidhin shkronjët, por ajo që është më problematike është faza e dytë e gjuhës e cila është kuptuarit, ku nxënësit tanë lexojnë një tekst dhe nuk arrin ta kuptojnë dhe ta kumtojnë të tjetrin. Me siguri fjala është domthonë si mas kësaj që po thuhet, domthonë nuk e kultivojmë një farë lloj çasje kritike, nuk e kultivojmë një vedije kritike, domthonë tek fëmijët. Po, sakt, domethënë nuk e kultivojmë sakt një vedije kritike për gjërat që i lexojmë. Domethënë siç e morëm shembullin me ato poezitë atje përmendsh, në fakt ne do duhet që të mësonim nxënësit që ata kur ta lexojnë një poezi atje ta analizojnë në formë kritike, t'ia gjejnë kuptimin, figurat ku ta diun atje, ndërsa jo të mësohet përmendsh që është atje një vjeshtë shumë e gjatë disa strofëshe dhe të mos dinë se çfarë po thonë, vetëm në formë mekanike, por duhet të ndërtojnë një mendim kritik se si i shohin gjërat, si i kuptojnë të tjetrit dhe sa i kuptojnë për vete. Ju jeni mësimdhënës, sipas jush, çka duhet të ndrojë në sistemin tonë arsimor? A nuk është mjaftueshme të paktën kështu në mënyrë formale ndrimi i disa gjërave brenda sistemit, on pretendohet që është kryer një farë reforme në fushën e arsimit? A është e mjaftueshme kjo? Jo, në fakt eksperimentet më të mëdha që janë bërë viteve të fundit janë bërë në arsim. Dhe kur themi eksperimente kemi të bëjmë me trajtime të mësimdhënësve, me kurrikula e me gjëra të tjera, por në fakt ky nuk është problemi thelbësor në cilin ballafaqohet arsimi. Problemi thelbësor i arsimit në cilin ballafaqohet është politizimi i arsimit. Dhe në këtë rast kur themi politizimi e kemi për shkak se pa dashur t'ia humbim mundin të gjithë dhe kemi një politikë të brisht e cila ka futur duart në arsim dhe kjo futje e duarve në arsim ka quar në një arsim jo cilësor siç e kemi në Kosovë. Ndërsa se çfarë duhet bëjmë, e para është ta largojmë politizimin në arsim, ta fusim njerëz profesional, sepse profesionalizmi i mësuesve është gjaja parsore e cili do të arrijë që të depërtojë drejt për drejt të nxënësi. Dhe në fakt kjo është gjaja kryesore dhe t'i lëmë eksperimentet me arsim, po të krijojmë dhe të formojmë njerëz, cilëm njerëz profesional në arsim të cilët do të arrinë të bëjnë ndryshime tek nxënësit. E di para disa vitesh disa gjuhëtarë prej Kosovës dhe Shqipërisë me iniciativën e instituteve albanologjike në Prishtinë, në Tiranë, kanë hapur diskutimin për gjuhën.
në Durrës, nëse zgaboj, është mbajtur një takim. Mirë po, në kush që kanë përfunduar të disa konkluzione, cilat fjalla vjen më vonë tani të futën në funksion, a mendon që duhet, na duhet një debat në bigjuhën, i cili do t'i te kalon të kufit në kuptimin e Kosovës e Shqipërisë? Në fakt, ajo mbledhjen cilën është mbajtur më heret, ka posur për qëllim ta kultivojmë gjuhën. Kur thamë se duhet dim në fillim atje që gjuha është vesh një variant i gjuhës, përgjithsisht gjuha standard është një variant i gjuhës, është një formë shprejhje se gjuhës, dhe nuk është tërsisht gjuha, por është gjuha standard të fillimisht nuk ka kur gjë më shumë sësa dialektit përveç prestigjit. Një standard e ka një prestigj që një dialekt nuk e ka një prestigj në këtë rast për të përdorur në sferën publike. Se përket asaj, këtu kemi dy grupime gjuhëtarësh, si në çdo sferë tjetër, edhe këtu kemi dy grupime gjuhëtarësh, ku i parë të parët thonë që nuk duhet ta prekim standardin gjuhësor të vitit 1972, në fakt është një kodifikim i rregullash atje, që është mirë dhe nuk duhet ndërhyjmë në të dhe të mos ja heqim asnjë tull kësaj ndërtese. Ndërsa është një grup i dytë i cili thonë që standardi gjuhësor nuk e ka zgjedhën dhe duhet të ndërhyjmë në të, duhet ta përdorim, duhet ta kultivojmë, sepse edhe një nga kriteret e standardit gjuhësor është kultivimi, është përhapja dhe krejt në fund është rishikimi dhe pranimi, sepse gjuha standarde në këtë rast shqipja nuk është standardizuar. Shqipja ka një kodifikim rregullash atje, por ka një përhapje jo shumë të madhe, i mungon shtresa e tretë atje rishikimi dhe krejtë fund pasi të rishikohet dhe njëherë duhet të pranohet. Në fakt, mes këtyre dy taboreve të ndryshme duhet të jetë një rrugë ndërmjetme. As të mos kërkojmë kongrese për çdo pikë apresje, por as mos ta lirojmë dorën në njërë që të ndërhyjmë gjithçka dhe të prekim gjithçka në atë standard, sepse kemi thënë edhe më herët, po themi prapë, me gjitha ato të metat vogle që i ka kjo standard gjusor i 1972, është një nga rritet më të mëdha të shekullit e kaluar, pa dyshim. Mirë po, si mas kësaj që po thua, ju i takoni këti grupit që është i hapur për... Po, në fakt, unë i takoj e grupit e cilit është i hapur, sepse mendoj që, sepse ne kur themi të hapur, nuk e kemi në kuptimin ta rrëzojmë standardin aktual, absolutisht. Por ta të nëtojmë, ta përmirësojmë, përshkak se gjuha zhvillohet, gjuha duhet tjetë për njerëzit dhe jo njerëzit për gjuhën. Dhe në këtë rast, nëse është për ne, ne duhet që ta zhvillohem, ta shojmë pragmatiken, ta shojmë të si është në përdërem dhe në këtë formë, për jo ta bastardizojmë dhe të fusim fjallat të cilat dhe forma gramatikore të cilat e pengojnë gjuhën. Në këtë mes, ashtë keq kuptuar roli gjuhëtarit në shoqërinë tonë? A duhet, a ka për detyra i që të dalë, të hetoj, të mblidhë fakte, e mandej mbi bazën e tyre, e atyre të gjeturave, të ndërtoj, si thush, norma, treja gjusore. A mos është keq kuptu kjo rol? Mund tjetë edhe keq kuptu, përshkak se zakonisht gjuhëtarët e llogarisin si diçka që është po edhe diçka që jo, ndërsa në fakt duhet tjetë pak më është lirë në këtë farë punë, sepse gjuhëtarët kanë vetëm një qëllim të shohin gjuhën, se si është një praktikë dhe në qëfar formë është dhe si do të mund të përmirësojmë nëse është në formë të gabushme. Në fakt, Shqipja nuk është në formë të gabushme dhe Shqipja nuk po rizikohet fatmirësisht nga skush, sepse po ka një përdorim shumë të madhë të gjuhës angleze, mirë po gjuhës angleze nuk po mundet të përballoj as gjuhën më të mëdha, se që është gjermanishtet e tjera, e lëmë Shqipja me 22-23.000 fjalë sa i ka. Ajo që është e mirë dhe që duhet bëjnë gjuhëtarë, që në fakt nuk jemi duke e bërë, është fjalët e cilat i kemi në fjalor të rifunksionalizojmë edhe njëherë, që t'i fusim në funksion të ri, sepse Shqipja me këtë fjalës që ka është relativisht e varfër, rrëth 10% ka fjalë latente të cilat janë në fjalor dhe nuk përdojnë asë njëherë, dhe ka një pjesë të tjera të cilat përdojnë, por nuk janë në fjalor. Fjalori cili parashijet e dalë në 2024, si bashkëpunim Institutin Arkeologjik dhe Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, parashërohet të ketë një numër shumë të madhë të fjalëve, në të cilat do të tentohet që të përfshihen të gjitha fushave. Pra, Shqipja ka një fjalor shumë të varfër, një leksik shumë të varfër, i cili nuk mund të përballoj zhvillimit të hafshëm të gjuhëve më të mëdha, siç është në këtë rast anglishtja, i cili
ka përditësuar fjalorin e Oxfordit, i cili ka kaluar 1 milion shi dhe po përditësohet çdo ditë me fjalë të reja, ndërsa shqipja ka mbetur me 42.000 fjalë. Veç gjuhëtarëve, kush mund të ndihmoj në këtë aspekt? Në fakt, ata që duhet të ndihmojnë më së shumti, edhe më shumë se gjuhëtarët, sepse që thamë gjuhëtarët duhet të merren me pragmatikën e gjuhës, se si është gjuha, janë shkrimtarët. Shkrimtarët janë ata të cilët e pasurojnë gjuhën, të cilët e formojnë fjalët e reja për gjuhën dhe për ata që i lexojnë. Dhe në këtë rast barra ndoshta më e madhe si në Kosovë, si çdo konflikt që është e shkrimtarëve, mirë që presin prej tyre që të krijojnë fjalë shqipe të cilat kanë burim shqip dhe mund të përdoren letras në shkrimet tona. Besoj edhe në Kosovë, po edhe në Shqipëri ka mjaft autor emra të ri që vijojnë, bile kalojnë edhe kufit në kuptimin e njohjes. Mirë, po nuk janë në qendër të vëmendjes. Domethënë shoqëria jonë ende është në një farë lufte kuptimin për ndërtu sistem të ri të vlerave. Ku roli i shkrimtarëve ndoshta në këtë aspekt zbehet, ndikimi i tyre në opinion publik është modest. Në fakt, si në çdo fushë tjetër, edhe në fushën e gjuhës së letërsisë, nuk shkojnë gjërat siç duhet, nuk shkojnë gjërat sipas rëndësisë dhe sipas vlerave që kanë. Mund të shkojnë nëpërmjet grupes apo nëpërmjet klanësh, që në fakt nuk duhet të jetë kështu, sepse ne mund t'i bëjmë mirë çdo kujt, por jo zhvillimit të gjuhës në këtë rast të letërsisë dhe pasurimit të fjalës së shqipes, por asgjë më shumë se sa kur kemi unitet nuk mund të arrijmë, sepse një nga shtyllat kryesore të standardizimit të shqipes është uniteti, është bashkimi ynë për një qëllim të caktuar dhe qëllimi ynë në këtë rast është ta zhvillojmë gjuhën. Në fakt shkrimtarët e kanë barrën që ta pasurojnë gjuhën, siç thamë, por deri më tani nuk është që po japin shumë, meqense kemi shumë emra të njohur, shumë shkrimtarë të mirë, por në forma të ndryshme nuk po arrijnë ndoshta të depërtojnë që të zënë vend në librat dhe në literaturën tonë. Cila është pikpamja jote rreth paskajonës? Paskajori është një formë pashtylluar e foljes, e cila është bërë një debat shumë i madh për paskajorën si në Kosovë, si në Shqipëri edhe me gjerë. Format e paskajorës të standardit janë si që dim për të punuar, për të lexuar, për të kënduar, ndërsa format sepse dallimi këtu debati është zhvilluar mes paskajorës standardit, e cila afrohet me paskajorën e të Krishtit, dhe paskajorës gegrishtes, që në këtë rast ne e përdorim nëpër shoqërinë, për familjet tona, si me punu, me këndu, e kështu me radhë. Ajo që është, kur tham përmirësim, fakt në të ndështëta do të mund të zënë të vend paskajorja, për shkak se paskajorja gege është absorbim i gjitha vetat. Kur themi me punu, e kemi një farë absorbim, një farë përmledhje të gjitha vetave, për dallim prej për të punuar, i cili është një farë zbeje. Por, një gjë duhet ta dallojmë, që gjeri sa nuk ka një kongres të ri, gjeri sa nuk ka një marveshje të re, sepse gjuha është me marveshje, si pas susyrit e tjetë arbitrariteti, nuk ne duhet ta përdorim formën standarde për të punuar. A këtë rast, paskajorja gege do të ndihmon të shumë edhe përdorimin më të saktë, më drejtë, sepse unë kam vërejtur të nxënësit kur ata në shtëpitë të tyre e përdorin si me punu, me lezu, e kështu me rëndë, ndërsa kur vinë në shkollë dhe të ruen që ta përdorin për të punuar, për të kënduar, dhe në këtë rast ata krijojnë një farë dysi mendimesh kur dëshirojnë të formulojnë fjali, ata përdorin formën gege apo formën standard. Dhe në këtë rast i ikin përgjigjes për cilat ata pyeten dhe krijohet një farë dysie në mendjen tonë dhe në mendjen e tyre, dhe në këtë rast gjuha nuk e ka këtë funksion. Gjuha ka funksionin që ta liroj lexuesin, ta liroj folsin që të ndihet rahat kur flet dhe jo të krijoj mjegull në trurin e tij se duhet kjo formë apo duhet kjo formë tjetër. Dhe pikërisht në këtë rrafsh ne duhet bëjmë që gjuhën ta zhvillojmë, të fusim fjalët e reja, format më të sakta të cilat rregullat e gjuhës standarde në këtë rast ka shumë përjashtime, pastaj ato përjashtime bëhen shumë shpesh herë rregulla, kështu më radhë, domethënë ka të lashe pak gramatika shqipes, por mbi të gjitha mbetet si një shtyllë shumë e fortë e zhvillimit të gjuhës. Kam dëgju disa prej gjuhëtarve që i takon asaj klasës
që refuzojnë me çdo kusht ta hapin diskutimin rreth standardit gjyqësor, cilët i frigohen përfshirjes paskajorës në standard me justifikimin, me arsyen se ajo mund t'i prish strukturat e saj? Jo, në fakt, paskajoria gjege mund t'a kjenë frikën ata, sepse nuk e di mbi çfarë baze, por në fakt, paskajoria gjege nuk e prish standardet e Shqipës, për kundrazi, do t'a lehtësante për dërim më të shpejtë dhe nuk do të krijonte dysi mendimës se cilën ta përdorim, por shumë shpejt do të përpunonte fjalët lexuesit dhe në këtë rast jo të gjithë ata që thonë një gjë të tillë është çasi shumë e gabueshme sepse paskajoria gjege është një pasuri në fakt, është pasuri në vetën cilën e kemi ne sepse e zvoglon fjalësin e folësit, e zvoglon mendimin e folësit sepse kur themi ne atë për të punuar, në fakt ne kur themi të paskajoria e kemi edhe pjesorin e shkurtuar. Në vend që të themi punuar, themi punu, më shkurt, më sakt. Por edhe një herë siç tham, kjo paskajoria gjege nëse futet, eventualisht nëse futet kur do të bëhet, nuk e dëmton gjuhën, përkundrazi e pasuron. Por derisa nuk kemi një marrëveshje të tillë me zgjuhtarëve, mbetet paskajoria që e kemi. Domthon kjo sa ekonomizon në një farë mënyrë gjuhën, nuk e varfron. Jo, absolutisht. Po për ta ndërmarrë këtë hap duhet një vullnet politik. Sa shef vullnet politik te klasa aktuale politike në një farë mënyrë, te politikat e tyre rreth kulturës këtu në Shqipëri, domthon. Për të ndërmarrë këto. Në fakt nuk shohim kurfar instance që ata kanë me do të veprojnë lidhur me këtë çështje, sepse vite më parë disa profesorat e kanë pas dërguar letër kryeministit Shqipërisë Edi Rama për ta mbrojtur standardin gjyqësor me një listë të caktuar në cilën gjithë ata që përdorin forma jashtë standardit do të penalizoheshin. Në fakt ka qenë një çështje jo për të mirë sepse të fundit edhe nëse gabojmë, nëse përdorim forma gramatikore, na prapë se prapë jemi shqiptarë dhe nuk kemi faj që jemi shqiptarë. Ndërsa sa i përket institucioneve tona shtetërore, kam përshtypjen se nuk janë duke bërë asgjë për gjuhën, nuk janë duke ndërmarrë asgjë për gjuhën sepse nuk dinë asgjë për gjuhën. Për dallim aty këto që mund të jetë ndonjë. Dhe gjitha, siç tham edhe më herët, gjitha ato iniciativa që i kanë marrë, qoftë në arsim, eksperimente, qoftë dikun, gjithmonë kanë qenë të gabueshme. Gjithmonë kanë marrë modele të huaja pa e vlerësuar gjendjen e brendshme këtu siç e kemi në Kosovë. Ne tentojmë të zhvillojmë metoda, teknika të avancuara në arsim kur ende kemi të lashe me markera apo me tabelat. Do të thonë ne duhet të zhvillojmë, duhet të ecim si kemi punët. Dhe në këtë rast ne si nga gjuha, si nga arsimi nuk i kemi punët mirë. Ndërsa se përket shteti është duke bërë gjithçka vetëm për gjuhën, nuk është duke bërë asgjë. Sa keni pasur rastin të për cilën ish fillimet letrare një farë mënyre, si e shihni një farë mënyre një shpërthim të gegnishtes në literaturë të këne? Këtu në Shqipëri, ka një numër autorës që veç standardit një farë mënyre kultivojnë edhe gegnishtën? Në fakt është shumë e mirë, sepse se cili për shkrimtarëve, të gjitha ta që në shkrimtarë, shprehet në formën në cili e gjen vetën, dhe pastaj cilin e gjen vetën dhe e gjen lexuesin e tij, sepse ka prej autorëve të cilët kur lexojnë diçka gegresht, ju kënaqet shpirti, ndërsa kur lexojnë diçka të skresht, ju duket si më thatë, si më e zbet, si më jo natyrale. Në fakt, krijimi letrar e lejon një gjë të tillë, e lejon përdorimin e gegrishtën në këtë rast, ka shitë ose krishtë, sepse shpesh herë shpërthimi i brendshëm në gegrishtë është më i fortë, është më natural, është më burimor, se sa duke përdorur forma gramatikore, dhe në këtë rast nuk ka diçka shumë, nuk ka asgjë të keqe, në fakt që përkundrazi, siç thash, gegrishtja është një pasuri në veti, dhe kurdo që është bërë standardi gjyqësor atje me kohën që është bërë, siç e dim, sado që mendojmë që anën nga të shkrishtes, që në fakt anën, kurdo që do të mbahet një kongres i ri i drejtshkrimit, do të duhet që të ketë një ndërlidhje mes gjyqësorit dhe të shkrishtes, sepse të shkrishtja është një pasurinë vetë dhe duhet patjetër që format e saj të gjenë vetë në një standard të tillë.
Ndoshta varianti i elbasanishtës nuk ka qenë... Pak varianti elbasanishtës është dashur që të marrë si model, por si që dim në kohën që është bërë në 1972 në kohën e Enver Hoxhës, duke mbizotruar më shumë favorizimi elitave politike si konspiracion atje, më shumë mbizotruar kjo konspiracion e elitave politike se sa argumenti shkencor. Ja, vërtet, le t'i kthejmë edhe një herë çështjes së ndikimit të medias në opinion publik. Pak më parë tham që në opinionin publik, prodhimtaria letrare, nëse mund ta quajmë kështu, është larg vëmendjes. Ndikimi është më i madh i medias, sidomos medias online. Cilat se e di që jeni marrë me këtë lloj hetimi keni kryer hulumtim. Cilat janë gabimet që na shpërfaqen më shpesh? Në kuptimin e përdorimit. Në fakt, gabimet gjysore të cilat bëhen shumë janë të panumërta. Dhe kur themi gabimet gjysore, është kur e përdorin një formë jo gramatikore, kashi asaj të saktës që është gramatikore, dhe ne kemi shumë përdorime të tilla, por ajo që është më dhëmshmja, sepse zakonisht ne kur i marrim mediat në këtë rast dhe rrjetet sociale, siç është Facebooku, sepse siç e dim Facebooku është bërë një medium, është një pasqyrë shumë e mirë e paraqitjes reale në këtë rast të gjuhës, është kur gabimet drejtshkrimore në këtë rast gjuhësore bëhen prej njerëzve me arsimim të lartë, kur arrin të përfundojnë një fakultet të caktuar atje, të marrin diplomë dhe nuk mjaftohen me fushën e tyre studimore të ngushtë dhe gjuhën thuajse e lën anash dhe vetëm kur ju nevojitet një gjë e tillë. Kjo shumë madhështme është kur kemi gabime gjuhësore dhe gramatikore në këtë rast të personave që merren me gjuhën, që kanë kryer gjuhën, që ndoshta janë doktor shkencë dhe bëjnë gabime elementare të njëjtë dhe të shumë si të gjinisë femërore dhe të gjinisë mashkullore, mos përshtatja për emrave me emra, të kështu me radhë, do të thonë është një vij i gabimesh e cila ndodhi. Për shembull, disa ditë më parë kam shkruar për dërimin e formës që mos hudhni me turina në variantët cila dalin si pralajmërim, ndërsa për shembull askush nuk e kundërshton, përkundrazi shkojnë dhe pëlqejnë edhe njerëzit të cilët janë me kredi akademike, që në fakt forma saktë është mos hedhni. Por ajo që është shumë e veçantë gjuha, për shkak të gjuhës shqipe në këtë rast, është që gjuha shqipe pasurohet edhe duke përdorur fjalë gabimisht. Për shembull, vitet më parë në një teatr ka përdorur dikush një aktor atje absolutikisht formën, dhe sot absolutikisht ka filluar të bëhet norm diçka që jo shumë e keqe, në fakt është formë shumë e gabueshme, forma saktë është absolutisht, natyrisht, kështu sigurisht, kështu me radhë. Domethënë shqipja krijon fjalë të reja, pasurohet duke përdorur fjalë të gabueshme. Dhe kur pasurohet, kur ne nuk ngrejmë zë, nuk bëjmë zhurmë që është duke përdorur një fjalë gabueshme dhe të marrim masa që të mos përdoret fjalë e tillë. Mirë po heshtim, mjafton heshtja jo dhe pastaj ajo krijon dhe bëhet dorë. Sipërmjet gabimeve të tjera ka shumë gabime të cilat do të kemi një listë që t'i shohim, pa marrë kur them gabime nuk po i konsiderojmë gabime përdorimin e fjalëve të gjuhës angleze, të cilat insistoj që ti përdorim fjalët gjegjes së shqipe. Për shembull, pse ta përdorim influencer kur kemi fjalën shumë të mirë ndikoj. Do thonë, por kjo pak vjen edhe prej asaj që hajde të dalim më mirë me gjuhën angleze, hajde të fitojmë debat ka shi tjetër që nuk e di gjuhën angleze, hajde të bëhemi pak më të ngritur me gjuhën angleze dhe ta lëmë gjuhën shqipe, por kur nuk i kemi fjalët në shqipe, ne nuk kemi çare pa i marr fjalët e huaja, sepse na nevojiten ato, sepse nuk kemi si ti themi në shqip. Ndërsa sa i përket gabimeve të tjera, ka gabime me bollëk, të cilat nuk do të na dalin ndoshta 2-3 emisione flasim, por ato që janë më të rëndësishme janë dallimi i njëjtit më shumë, si dallimi i vetës së parë me vetës së tretë, përdorimi i foljeve të gabueshme, se për shembull ka qenë në zgjedhjen e presidentit, ka qenë të zgjidhet presidenti apo të zgjedhet, nuk ka qenë një nga tres. Ndërsa këtu fajet i ka dhe shqipja, që ka lënë këso dysi mendimesh që të hasim pastaj ne edhe në dysi se duhet kështu apo duhet kështu, por sidoqoftë kjo nuk do të thotë që ne duhet të vazhdojmë të kultivojmë gjëra të gabueshme. Kur patë fjalën të pasurimi, shtimi fjalëve të reja
prej gabimeve, është një farë, si thosh, rregulli universal i gjuhës, që ndoshta edhe gjuhët e tjera kanë, më kujtohet po e bëj një digresion. Fjala zlatanera është fut në fjalorin frankofon, po dhe në fjalorin e suedishtes, tu e marë për bazë një farë mënyre sjelljen e lojtarit famshëm Zlatan Ibrahimovic. Mm-hmm. Është një farë rregulli universal? Mund të jetë rregull universal, por të shqipja është pak më ndryshe. Të shqipja e pasuruar gjuha duke dashur që të bëhemi më gjuhëtar se gjuhëtarët. Do të thonë, shoh shumë shpesh njerëz të cilët tentojnë të flasin në gjuhën standarde duke përdorur format atje të apofonike, marrur, dalur, sjellur, gjëje që po flasin shumë standard, al fakti duke përdorur fjalë të gabueshme sepse format e sakta janë marr, sjell, dal, ashtu më radh. Do thonë tentojnë që kjo ur, ky farbishti fonetik ur e llogaritet si standard dhe duke dashur zakonisht standardin ne që në këtë rast ne jo po të tjerët, ndoshta e përdorin si mbizotrim ndaj tjetrit në komunikim, që si diçka shumë e lartë që unë e kam dhe tjetri nuk e ka, që në fakt nuk duhet të jetë kështu, standardi duhet të jetë unik, duhet të jetë që të përdorim nga gjithë, që ta përdorim gjithë, të komunikojmë lirshëm pa ngatresën se po gabojmë, sepse gjuha është krijuar për ne dhe jo ne për gjuhën. E vërtet, kemi shumë për të biseduar rreth këtyre çështjeve. Unë të falenderoj shumë që ke gjetur kohën. Sa do pak i kemi prekur disa prej temave. Faleminderit shumë edhe prej temer dhe ju shkoftë bashkë. Faleminderit shumë. Miqtë dashur, kaq kishim për këtë emision.